që kuesë të dashur të emisioni tonë përshëndetje. Jemi edhe sonte për të vazhduar të sjelim të kju misafir e rëfime të veçanta. Misafirin të cilin e kam tëftuar në studio, ka lindur në Rakovec të Macedonisë. Shkollën e mesme ka përfunduar në Tetov, duke ardhur kështu për të vazhduar studimet në Fakultetin Juridik në Prishtinë, me mendimin se do të kthehet sërish në vendlindje. E leqë që nuk kthehet, por që do të bëhet njeriu më i rëndësishëm i shtetë ndërtimit të Kosovës qysh në vitet e 90-ta. Dhe jo rasisht e kemi sonte në studio, pasi që sonte me 29 qërshor në ndajnë 28 vite nga mbledhja e parë në mënyrë të fshet e një grupi të delegatëve për hartimin e deklaratës së Dykorikut. Me mua për të folur për shumë çka, zotni Halit Muharemi. Zotni Halit, mirë mbrama, mirë se erdhe në emisionin tonë. Mirë mbrama, faleminderit për ftesën. Zotni Halit, po e nisim kështu, zakonisht e nisim me lemzën. Si e ke punën me lemzën? Në një herë po. Nga një herë po? Nga smonë. Në kë po të shkon mendja më spari? Në nënën time. Në nënën? Në nënën time atje. Ajo është që të përmend më shpesh edhe aty të shkon mendja më spari. Ajo më nuk jeton, po ajo ka qenë promotori im për me vazhdu shkollimin. Edhe pse ka qenë ambise, po ka qenë vizionare. Pra ndo edhe ardhja ime pastaj për studime këtu ka qenë me insistimin e saj. E saj. Do të anisim e do të flasim për shumë qka, po e anisim me një pjesë të bukur, si që është fëmijëria, ju keni lindur në Rakovec. Si ka qenë fëmijëria atje? Mund të trajtohet në dy aspekte. Fëmijëria si fëmijëri gjithmonë është e mirë. Gjithmonë është e mirë, po ndërka që edhe si fëmijë është dashtë më balafaqu me punë. Do të të përveç shkollës, orët e shkollës që kemi pasë, kohën tjetër është dashtë me punu. Qoftë me punu punë të fushës, qoftë me u marë me punë të tjera, sepse baba im ka qenë pasardhës i një familje tradicionale të gastronomisë, duke filluar nga katra gjyshi që ka pasë gastronomin e vetë në Bukureshtë, pasaj ka kalu në Stambol, dhe ka vazhdu pasaj gjyshi im në Sofje, në Selanik, dhe përfundimisht baba im pasaj ka vazhdu prej Selaniku, ka vazhdu, ka mbajt një shqitore në fshatin Rakovecati, e cila ka qenë, do të dhe si, pik referuse në të ko për fornizim të njerëzive. Pra ndaj, jëmë marë me shumë shka, jëmë marë, këmë punu, edhe pse këmë qenë fëmija vlau më i vogël nga 5 vlazin që kemi qenë, dhe 3 motra, unë këmë qenë më i vogli, sigurisht pak edhe më i lezdru umë, pra ndaj edhe më kanë bështet që unë të jetë si dy drejtime edhe të punoj nga pak, por edhe të shkolloheni. Keni vazhduar pastaj me shkollën fillore në... Shkollën fillore e përfundova në fshatin tim të lindjes, atërë sigurisht se ka qenë shumë herët, mësusi imi parë ka qenë mësusi Osman, i cili mban të mësim me 4 klasë, nga e para dhere në klasën e 4, dhe sigurisht mungojshin edhe tekstet, po ishim të lumë tërë kërë kishim një abetare në klasë, ose një liber të lezimit në klasën e 2, me gjithate a ishte mësus i klasit parë, dhe kemi kalu mirë, pas taj 8 vjeqare në këmë kryin një fshat të afrët, Bogovinë, ati 4 klasë dhe për me vazhdu pas taj shkollën normale në qytetin e Tetovës. Dhe ku në Bogovinë më këthy pas taj, se në atë kohë ka qenë, në më thonë me shkollu dhe me qenë mësus, ka qenë një nivel shumë i lartë për atë kohë. Për në unë u këtheva me kërkesën e shkollës ku e kësha kryjë të djeqaren, u këtheva si mësus. Por një ditë prej ditëve, ka fundi i vitit shkollor, nëna ime përmë thotë, më duket se nuk e kje mendjen ti këtu. A ka ndo një shkoll tjetër e cilat kish kriju ti perspektiv dikun tjetër, në qytet? Shumë vizionare, qësh në atë ko? Thash ka, po s'kemi pare, s'kemi, tha unë të finansoj. Sepse kur vishin vlazin për gurbet, i falshin ndo një para, unë të finansoj.
dhe atëru regjistrovan dy fakultete, Fakultetin Juridik të Shkupit dhe të Prishtinës. E pas e ishe problem me u përcaktu se ku me i vazhdu studimet, atër përfundova në Prishtinë. Në Prishtinë. Si ishte koha e studimeve këtu në atë kohë? Po për kohën tonë ka qenë e mirë. Ka qenë e mirë sepse ka qenë entuziazmi një nivel shumë klartë. Se në atë kohë na nuk e pyeshim një tjetrin a e dha provimin. Sa e di është që i pa përgatitur në mos me shkun provim. Po pyetja e studentëve ka qenë sa morën provim. Kështu që na fat rekord, mbas 4 viteve kam diplomu dhe kam menduar që të kthehem në Tetov. Por mbas diplomimit këtë rastësisht në një shtune, në një kafe, në hotelin Bozhur. Si që dhe e bisedu në para prakirë. Po, ati më takon mu profesori drejtës penale, i cili njëtën ko ishte edhe kryetari Gjukatë Supreme, dhe po më thotë, qka po bon ti këtu në hotel? Thash, une jem tu bon agalëk këtu, i thomë. Nashme, thaj, po provimit, kush ka me ti dhonë? Thash, nëse si jam ndër profesor, thash, une i kam kryi. Unë me ndohë se ka me muru, ka me më përgzu, tha, akoma më pak, tha, ke arsy me ndet në hotel. Qka me bo, tha, për? Tanën shko, paracitu në Gjukatë Qarkut dhe filloja punës. Unë shkova më shumë për mja që u fjallën profesorit tim në vend, po nuk e disha se unë këmë më bëllë dytën e anë si zogu në kavas. Me fillu punën me njëherë? Si shkova, kryetari Gjukatës Qarkut, kryetar par excellence, a qiftu hina, a i me njëherë, në bas kafes që i pina, më asiguroj për mes se shërbimit, qelsin e zyres nëmër 2. Edhe unë mbeta i ngujuar ati. Në basë si student i dalumë, se ndështas ka qenë dhe bashkë e letë të fillosh punën me njëherë pas diplomimit? Po jo, nuk ka qenë, po është e fakt që profesori, sidomos kytë, se cilë e përmenda, shumë ka dashtë mu. Se këm qenë më i vogli, ndështë këm qenë ma kështu ish lirë me te, edhe më ka da shumë, edhe ajë më ka rekomandu. Ashtu këm fillu, se kini të drejtë, se kolegë të tjerë sigurisht pak ma fështirë, zeshin punë në Prishtinë, punë e fatin e pata, edhe ashtu vazhdova një kohë në Gjukatë Qarkut, ku përveç në fillim si praktikantë, pasaj si bashkëpunëtor profesional, mbështetja maksimale, kryetari Gjukatës, atër më ndajti mu edhe lëndët si gjyqtar hetus. Edhe pse akoma nuk isha i zjedhën gjyqtar, po i nënshkruan të në mëntim, unë i punojsha, pasaj edhe 6 muaj tjera gjyqtar për të mitër. Kjo është e detyra më delikate, për pos që ke punë me moshat e njoma, që bëjnë deliktet ndryshme, po edhe jetimet, edhe gjykimi i zhvillon të një gjyqtar. Po ati, pata një kërkes ma vonë, me kalu avokat publik i Komunës Prishtinës, ku preferoje të kaluevi. Të ndërlidhe me kështu, të mungon të ajo pjesa e fëminis, mandej, kuru këtheve në Prishtinë, pjesa e fëminis, ndoshta dhe e shkollës e mesme? Po sigurisht. Loja, puna, angazhimi? Po sigurisht, sepse shoqënia krijohet në nivellet ulta të shkollimit. Aty ku rritesh. Nivellet ulta deri në nivellet e shkollës mesme. Sigurisht, vitin e kaluar kemi pas përvjetorin e asaj gjenerate, edhe kom qenë shumë i lumtur që i kam pa një numër të madh profesorve dhe të kolegve të shkollës normale. Pas shumë vitesh. Pas shumë vitesh. Keni vazhduar pastaj, si që edhe Elat, do më thonë, në gjykatën e... Në avokat publik, në komunën e Prishtinës, po. Pasaj si sekretar, dhe 97-ën, pata një ofertë dhe një emërim nga doajeni institucionalizmit kosovar, zoti Ilias Kurteshi, i cili është kryetari kuvendit Kosovës. Po pse po thëmë doajeni? Sepse ai në kohën më të vështirë të ngritjes statusit të Kosovës, ai ka qenë kryetari kuvendit dhe kryetari komisionit kushtetues të kuvendit në periudën prej vitit 70. Dhe në kohën e ti, atëre statusi i Kosovës është ngrit në nivel të statusit të njësis federale, si kurse edhe 7 njësit e tjera federale. Përëndaj, a i ka qenë i paloshëm, ka qenë stoik, gjithni ka mbet vertikal, dhe une mburem që në institucione, përvesh sigurisht, edhe rasteve të tjera, kam punu dhe kam pasë mbështetjen maksimale
të zotit Iles Kurteshi. Këthemi mbrapa, tek koha kur ju ishit nën kryetari alternativës në atë kohë. Kush ishte ai që ta besoi realisht punën organizative dhe të koordinimit të... Në fakt, këtu një digresion të vogël. Unë aktivist partijak nuk kom qenë asë njëherë. Unë nuk kom qenë nën kryetar, por ka pas disa njërës tjerë. Në 89-ën, unë kriju për herë të parë një alternativë politike në figurën e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe ajo ishte një lëvizje gjithë popullore politike. Do të të ati aderonin gjithë populli i Kosovës në të ko, dhe unë e këm pas kërkes nga alternativa, i thonim më tëre, sepse ndryshe nuk guzonim të përmendim e emra, alternativa që me që e kishin ndërtu një ide, një platformë politike për një Kosovë tjetër fare. Sepse në horizont shifej edhe, dhe më thënë, rasformimi i ish Federatës Jugoslave, atër sigurisht se në basë krijimit të alternativës, në fakt Lidhjes Demokratike të Kosovës, atër kishin punu në drejtim ndërtimit të platformës politike për një Kosovë me subjektivitet tjetër, dhe më ofruan mu, a mundesh, me marë përgjësin për mbarvajtjen e platformës politike për një Kosovë tjetër në institucione shtetënore. Unë jem tërqethë dhe këmë thonë, jo, unë jem shumë i vogël, se nuk kom kapacitetet të tilë, nuk kom forës politike të tilë, unë e të mere me atë punë. Tërë më kanë thënë, me ndohë edhe për një avke ko i përgjigjesh alternativës. Takëthesh përgjigjen. Po, takëthesh përgjigjen. Këmë thënë, mirë, po, nesër në mëngjes, në kafe, ka ardhë zoti Iles Kurteshi, i cili ishte në të kohë deputet federativë. Dhe një mandat edhe kryetari Kuvendit Federativ. Pa e kur ishte në Kosovë, gjithë një kafën e pare pike në zyrën time. Erdi, në ndërisa këmi qenë duke pirë kafe, si je, 2-3 herë më pyëtë, unë i thëmë mirë. I kur më thëtë, më doka që nuk je mirë. Thëmë, jo, kryetar, mirë unë jam. Thëmë, pa e kur t'ju për cilë, ju tregoj ma shumë se si jam. Dhe veç ishin fut ato dilemat, që ka të bëj me... Jo, edhe përgjimi. Përgjohëshim. Dhe pas ta i kemi pi kafet në koridori dhe se kom përsil të zira e tjene deputetëve federativ, i thëmë koridorit o shok i las, se atër ishim shok, jo thëmë mu ma kënda, po nuk kom forët së unë të mere matë punë. Ta pse nuk ki? A ju ke thonë që jo, thësh unë thësh jo, ato thonë një javë presën përgjishin. Pse? Thësh po nuk kom forës politiki. Tha po, a me ndonë për këto kryesort, institucioneve? Thësh po, tha ato unë t'i heqi. Ato unë t'i hek, tha, ti tha, a i hynë kësaj punë. Thësh jo, nëse mi hek ato me këtët mitë tjerët, mere mune. Edhe kështu të më thonë unë e kom pranu atë, kanë qenë mbledhje shumë dramatike në pranveri në vitit 90, sepse e bështë gjithë shka në drejtim të zhbërjes Kosovës. Ishte situatë e rëndë. Situatë shumë e rëndë, dhe atër diku gjatë mujtë qërëshorë u hartu edhe verzioni parë i deklaratës kushtetuese. Kush ishin personat e parë që u mblodhët edhe... Në fakt, veç një digresion të vogël, verzionin e partë, deklaratës kushtetuese, e ka hartu profesori i im po ashtu Gazmen Zaimi. Po pastaj sigurisht se ajo është punu, ripunu për punu. Është kërku që deklarata kushtetuese të miratohet dhe të shpalet, ka qenë dëtote në koordinim me informatat që kishim se me 5 korik, Kuvendi i Serbisë është duke përgadit një ligjë mbi suprimimin e subjektivitetit Kosovës dhe shkarkimin e gjithë të funksionarëve të institucionet Kosovës. Prandaj është dashtë na mi paraprin. Me reagunë në në kohë. Edhe atër kam thirë një takim
15 delegat, të cilët ishin më të zëshëm, më të guzimshëm në ato debatet, në ato mbledhje dramatike. Dhe këtë detyri e kom besu profesor Skender Skenderit, që në të ko ishte delegat dhe kryetari Komisionit për Arshim Shkencë Kulturë. I kom thënë profesor, a mundeni që ata që jënë më aktiv, të thirrni dikundi dhe të diçka t'ju shtrojmë në një... Në shtëpinë e ti është mbajtur mbledhja po, e parë? Ai pranoj, tha po ku kemi me mbajt tjetër kundi, tha s'kom ide dhe tjetër kundi se zguzojmë, tha po në shpinë time. Po mirë, edhe atër me 29 qershor, në ora 1, unë e këm rri në shtëpinë e profesor Skenderi, kur këm hi aty në dhomën e ndezë, salon, atërë më ka thënë profesori, tha, shokë sekretar, tha, gjithë ato që më kini thënë, tha, jenë këtu. Tha, mund t'ja filoni. Dhe ati, jau kom lezu deklaratën kushtetuese, dhe ju kom thënë, hajtë ashtë meri me veshë, si do të procedojmë ditën e hanë me dikorik. Po ka pas shumë pyetje, shumë kureshtar, se cili pyet këtë diçka, po, si do t'jetë. Dhe, ju kom thënë, meri me veshë për disa qashtje, se si do të procedojmë. Do me thënë, do të mbajmë në salën, solem në ku mbajmë bledhët e kuvendit. E ta shqipu në arushe su bo, njeni tha për nëse na i mbyllin dyrt. Duhet kishte plan tjetër. Ato të plani i dyrt ka qenë të dy palë shkallë që njëtë në salë, janë si format amfiteatri. Të shpati qëti para sale. A i treti tha, po, ndoshta s'na lënë fare të jimë brenda. Të shpë, nëse s'na lënë, të shpë, para himis kryesore, jashtë, po. Tho, asa ti bo aki në përzonë për ati, ta shë e ka hymja e dorës dytë. Në fakt, varianti 4 pati sukses. Pati sukses, u bloku gjithë shka. U bloku gjithë shka. Asëm ditë. Në të mbledhje, u morën vesh që kush do të kryeson. U morën vesh si me shku një zidhe alternative, sepse kryetari kuvendit ishte sërbë. Edhe nuk mund të pritshim që mbledhjen e delegatëve shqiptarë me e kryesu aji i cili shkundër. Përëndaj, u dësht me pozitë alternative. Do të flasim edhe për ta, kërkoj fali që të ndërpres, mirë po do të shohim një insert për të rikthy e bisedu shumë më gjatë për këtë të tim. Dakord. Ajo që më ka pasën për shtypje më shumë ditë, që kom respekt të veçan për zëtëria Lidhë Muharemin është periuda e përgaditjes e deklaratës e pavarësisë të Kosovës edhe e përgaditjes e kushtetutës Republikës Kosovës që ka që miratuar në Kaçani. Zëtëria Lidhë ka pas dhenë, këte e thome plët kompetenci, unë kom qenë për safrënit i integrum, kom qenë edhe antari Komisionit për Arhimin e Kushtetutës me visa tjerë, që meritat e zotëria Lidhë Muharemit kanë qenë shumë fish me të mëdha se cili donë nga antarët e komisionit. Ky ka qenë spiritus movens në kuptimin e plot fjallës po thëmë, kur ka qenë hapë debati kushtetutar. Lidhë Muharemi ka qenë me spikatori kunder projekt amendmenteve në kushtetutën e Serbisë, me të cilajt ishte dizajnua suprimimi i autonomisë kushtetutare politike të Kosovës. Kemë pashkua nga radha e punëtorëve shkencorë në Trepsh. Trepsh atër nuk di sa punëtori ka pas, nuk di 10.000, nuk di do shta 20.000, po aty kanë marë pjesë 3-4.000 persona, aty ka pas shumica kanë qenë jo shqiptare tja tja. Kanë qenë të inspiruëm, të fascinuëm me neve, se u hapë debati, me në pas të kishtë edhe pytje provokative, po ne ishim shumë përgaditur. Edhe kështu që me argumente ne ishim dominant aty, edhe sa që edhe ata që në kundështojshin, marë fund patën berë aplauz. Si u bëhe që Allah, Halit Muharremi, që e ka dhënë gjithat kontribut, historik edhe politik, për shtetberje, që bje fjallat harohat krejtësisht. Absolutisht harohat. A i do të duhet mërte medale, mirë një olje. Do të duhet e ishte i angazhuar në këto struktura qeveritare. Do të kishte edhe në kontribut të jashtë zakonshëm.
Zotin Alit Muharremi e kam njohur si emër që kur është dekretue si Minister i Drejtësis në kuadër të Republikës së Kosovës pas viteve 90 që është themelue qeveria e Kosovës e cila ma vonë u qytë dhe qeveria e Exilit. Pastaj, ndërkohë, e kam përcjell në vazhdimësi punët e tia të cilat kanë qenë shumë profesionale dhe shumë i përgjeshëm kanë qenë në punët e tinaj. Ma vonë pas lufte kam njoftë këtu drejt për së drejti dhe kemi pas kontakte shumë të mira, është një person shumë profesionist i mirë si jurist, është një person i afërt, i dashtun, i përgjeshëm punë dhe tepër korrekt. Patëm qatë fatë që ishim të dytë, pastaj pjesë e kabinetit të presidentit Rugova, për të cilat Haliti u dallua në mënyrë profesionale, artoi rregullore në punës të presidencës, gjithsesi për presidentin Rugova, pastaj bani edhe disa dekret ligje. Me kërkesën e presidentit Rugova, zoti Alit, që kërkoi nga zoti Alit, e formoi grupin për hartimin e kushtetutës së Kosovës, që pritej, tre, dhe me atë grup ka shkuar 2-3 herë, me ka 10 ditë kanë punuar në mënyrë intenzive dhe kanë bërë draftet e kushtetutës për pas shpallit që u dashk. A ishte një person, vërtet është një person shumë i përshtatshëm me punumet e, është një kolegë jashtëzakonisht i mirë, shumë i sinqert dhe i ka virtytet e shoqënisë, cilët vazhdimisht thirr në kontakte edhe tash që nuk jemi pjesë e kabinetit presidentit. Shpesher disa gjanat të cilat pikrisht zoti Alit i ka krye, pastaj sikur mentaliteti janë që është që dikush i kryen punë, pastaj për të njëjtat punë thirret dikush tjetër që unë i kam krye dhe unë kam ma i ka njeri, thëmë jo vërë pëse më thëjshë që i kam kry këto punë, se i kishte kry këj person dhe pastaj qeshnim në me këto, a vërtet i kishte kry zoti Alit. Komplimente, mirënjohje dhe respekt për kontributin Alit Muharremit, i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshme për lirinë dhe para pavarësinë e Kosovës, para lufte, gjatë lufte dhe pas lufte në kabinetin e presidentit Rugova. Pam të këllasin, dhe me që bashkëpunëtojtë të uaj shumë të mirë. A me profesor Smakën, jemi ndeshë me problematikën e statusit Kosovës shpesh ere. Ka qenë edhe në grupë të ngusht për hartimin e kushtetutës dhe akteve tjera, një prej antarët grupit. Profesor Smaka ka pas kapitull mbi e veprimtarisë shëshnore, arsim, shkencë, kulturë. Po, dhe në mbledhjen plenaret fundit, kure kemi kry punën e hartimit kushtetutës, atëre zoti Smaka e bëni një pyetje, shumë du me thonë se si ishka ora 6 më njësë, ishim bëmë, se punëshim natën, punëshim. Dhe, tha mirë të shu kry, po o kry, po, hajtë merim i vesh, si do të veprojmë? Po, si do të veprojmë? Ta shë këte, do të ndërgojmë kuvendit, gjithë, ta. Në qofë se, diken për neve e arrestojnë, shka me thonë, e kemi kry, ose kemi kry? Po, ta dim gjithë, nëse thomi, e kemi kryi, gjithë me thonë ashtu, e u morën veshë i po. Nëse në nëzonë, atër me thonë, po, na e kemi hartu kushtetutën. Për ndryshe, ka qenë e gjithë një i gatshëm të kontribuje, edhe në gjitha grupet profesionale që është dashë me informu, për ndë një akt kushtetuse juridik, nuk ka ezitu me u bashkan gjithë. Ndërka që sa i takon kolegu tjetër, zotit Cacaj, po, është një periud tjetër, ku të ditë nga kemi qenë antarë të kabinetit president Rugova, zoti Cacaj ka mbulu sektorin e shëshnit civile dhe protokollin. Kemi pas bashkëpunim shumë të mirë, ka qeni palosëshëm, ka qeni palosëshëm, dhe unë e shpesh i thëjshë, e kje me gjithat e një munges, cila mungesa, për shumë toleron i thëjshë. Se për ndoj kolekt tjetër të shë, me qenë aj, në pozitën të onde, aj të kishë detyru të jafshish këpusët. Po, ka qenë shumë modest, a shumë punëtori madhë ka qenë, shumë i përkushtu, dhe kemi pas një bashkëpunim shkëllqyër. Pas i jo prezentova,
tekstin e deklaratës. Dhe deklaratën përsëri e futën në xhep. Thash, këtë do ta merrni në kohën e duhur. Sepse nuk doja që ndodhë diçka të dekonspirohemi. Thash, të merrem i vesh edhe kush do ta kryeson dhe kush do ta lexon. Për me e kryesu, thash, na nuk mund të kërkojmë që Gjorgj Bozhoviqi ta kryeson këtë mbledhje. Sepse ai ishte kryetari. Një nën kryetar ka qenë i nacionalitetit bosnjak, një ka qenë serb apo malazez, thash, atëherë duhet llogarisim nën kryetarin shqiptar, i cili edhe ishte antar i Komisionit Kushtetues edhe nën kryetari i kuvendit. Po dikush tha, nëse zoti Ramaili nuk e kryeson, thash, atëherë të shkojmë një variant tjetër. Ta kemi një rezervë. Po kush kishë mujtë me kryesu, me thënë drejten, afer me nënë e majtimin, ishte një delegat i Prizrenit, thiret Bujar Gjuzhjale. Dhe thomë, që Bujari përshëm? Se edhe Bujari ishte aktiv në ato debate. Ajë me të parën pranoj, tha, u bon edhe mori një revolet fëmijëve ati që e gjithë krisi në shenjë konfirmimi. Por me kusht të shonë në ditën e hanë do të konsultoj zotin Ramaili. Në qofë se aje u dheqë, atëre kjo bjenë poshtë. Kusht do të lezonë? Gjithmonë duhet të shkonit me plane... Po sigurisht, që më përmëmbrinjë të caku. Po. Kusht do të lezonë? Me që situata ka qenë shumë e randë, logaritë që edhe në matë keqën që mund ndodhje. Se aje që e merë të lezojë, mos me mëri dherin fund të lezonë. Thasha, ka vullnetar. Në ato moment u kriju një heshtje. Heshtje që mbytë, thojnë. Edhe atëre ka që kokën një femën delegate shqiptare, sigurisht shqiptare, nga Mitrovica, Selvie Gjinaj. Gjithmoni kemi patur femëra të guzimshme. Gjithmi, do të tërgojë dhe rase tjera. Tha, shok sekretar, në qofë se nuk i bjen kesh, tha, për burat, tha, që unë e para. Tha, shjo, kesh që i bjen hyq. Atër një kolege saj, Kadrije Ismaili, e viti is, që i rikë afer saj, tha, edhe unë e bës Selvijes nëse ka nevoj. Kur u bënd dy femra, atër i treti ishte mashku. Ishte një delegat nga Gjakova. I 4-ti, 5-ti, edhe kështu me ratë, diku të 6 apo 7 i kemi caktu. Mashkulli i parë ka qenë Rushdi Bakalli. Se nuk lajmëroheshin mashkujt për deklarimin e çfarë ta merë mendja? Ishte rezik, e kuptojmë që ka qenë një farë bartje rezikut absolutit. Rezik ka qenë dhe sigurisht ka qenë edhe sakrificë. Ka qenë edhe sakrificë. Në të kohë ka qenë sakrificë, kështu që gjithë një kemi qitë femrat për para, për mena pri. Ato që është dashur të sakrifikojnë. Po, edhe atër jemi marvesht ashtu. Pas të ditën e hënë, unë e këm konsultu zotin Ramaili. Këm shku në kafe të aj, për deri sa në zyrë të une ishin bërthama e Komisionit Kushtetues nga radha e profesionistve. Do të të tash mlejoni ti përmendi. Aty ka qenë profesor Kurtesh Saliu, profesor Ejup Statovci, profesor Ismet Saliu, profesor Riza Smakaj që pam pak për para, dhe profesor Fatmir Femiu, edhe plus ka qenë zoti Ilias Kurteshi. Edhe unë shkova atje, thomë, a i më pyëti qka ka të re, thash nuk di kur gjonë, që kohënat ishin të fështira, a duhet me mërë, thash po ti, ka ti qka ka të re, thash as gjonë, po mirë, thash, unë e kam do indikacione se sot mund mblidhen delegatët, me mbajt mbledhje. Tha nuk di, sa është qashtu kom dizgju, sa është po nëse mblidhen, atere duhet me e kryesu ju mbledhjen. Tha jo, tha, jo kom arsuj pse, jo. Pse refuzoj? Nuk e kom pyet, nuk e kom pyet, se jo që refuzoj për tha kom arsuj që unë e mos me qenaj. E po mirë, thash, derisa kom dalë, afer deres për me dalë për e zyrës time, shku në zyrën time, është fakt që i zoti Ramaili më ka thonë. Shkoha li ta,
E nëse të bohen delegatët, ku do që t'jen delegatët edhe unë këmë me qenë ati, por unë me i kryesu jo. Pra ndaj, si me thënë, shku me planin B, e kryesoj Buer Gjërgjala, ndërka që tash ka variantat ndryshme, por une dhe të të nga burimi për ju flasë. Sepse u bloku gjithë shka, delegatët mbetën për jashta, na mbetëm të nguju mbrenda, edhe dikun nga ora 12 e diçka. Po vishin informacion... Atë ditë me dy korik, të më thë. Me dy korik, gjithë një, vishin informacione nga më të ndryshmet, vishin, deri të informacioni që do të fillojnë t'i bartin delegatët për ati. Atër duhesht të më ungut, edhe e thrasë une për mes të shefit të daktilo biro, zotit Hamza Jazi, i thomë, dërgoma fetije Hajdinin. A e ka qenë daktilografe e mirë, por edhe shumë trimne, shumë guzimtare. Vjena ju në zyrë të une, kur hyni u tutë se shumë njerës ati, tha urdno sekretar, thash, u afrovat e dera, thash, duhet një letër me qitë jashtë. A mundesh? Dhe po, tha po thuj jo ati një leta këthejmë kohën andaj. Se ishte verë. Me fshe. Ishte nëzet. Po, edhe, kohë verë, tha këthejmë një leta këthejmë kohën andaj, tha unë se. Tha shpo, tha kujna mja dhonë. A e dinte ajo që ishte deklarata? Jo, jo, jo. Oshë vesh një letër. Një letër që duhet me dalë të delegatët atje. Kujna mja dhonë këte, po une në atë, do të situatë. Nguti e sipër? Po jo edhe nguti, po situata shumë e rënduar. Emergjente, për që duhet krye sa më shpejt. A din, si ta që se përgjash, a thesh, ishë mos ke merak, kënja me a dërzu këte, unë e përmenda 2-3 emra. Edhe sigurisht kjo edhe ka koincidu, sepse delegati që e lezuj deklaratën është nga vushtrije Muarem Shabani, ndërkash edhe kjo zonjë vjen nga vushtrija, edhe kjo përmes podrumit, përmes aty në dritareve të vogla, mo nuk ka kërku tjetër kënd, kështu ka ndodhë, kështu ka ndodhë, u mbajt mbledhja, u miratu deklarata kushtetuese, u shpal, dhe me njerat natë, në më thonë, bas mbledhës me njere, tekstin e kemi ripunu, ja kemi dhënë formën kushtetuese juridike të kuvendit. Mo interesant të di si ndiheshit, qëfar emocione kishit, letra doli jashtë, u ledzu deklarata, përfundoj gjithë shka, ju ishit në rrezik realisht. Ishim, po me gjithë të duhe shte me vazhdu procesin, kështu që e thirë ndimësin e sekretarit që mereshte me përzjelin e akteve në gazetë zyrtare, erdhi aj edhe jadash tekstin me preambull të ashtë dokument i miratuar nga kuvendi, edhe i thomë, dërgohë këte se po të presin, kretë ishë organizume. Gjithë shka organizuan dhe taje. Po të presin gazetën zyrtare XY-oni, atje shkoj edhe kjo me njerë letë të votot. Në atën është nëzirë gazetë zyrtare, me tre korik ka qenë, edhe më thonë, ajo punë e kryë. E keni në një kopje në Shqipë aty? Po. Në dështë ashtë mirë. Po. Të fokusohet nga, mundësh me mbajt ashtu? I keni ruajtur që gjitha me fanatiza. Dhe... Si ndodhi tutje? Tutje, une do të mbasi u kry, kretë procesi, një nga një kolegët e mi kanë dalë për zyre, unë këm dalë i fundit, një 10 minutë e këm pushu, dhe pas taj këm dalë. Une para se të futemi një ditë për para, e porosit e një mikë timin. Nazmi Shoshin, nga Kashica i Stogut, e Banjës 5, që aj atë ditë në esret të qarkullon që atyre të kuvendit. Që të rrë gati. Po, edhe aj ishte pozicionu ati karshi kuvendit, pritke me një vetur, po vetura ka qenë shumë interesante se me qëllim ajo u bo ashtu, se vetura i ka pas targat me gjyrë blu, me gjyrë të kaltërt. Ato kanë qenë targa të kompanisë të tyne që e kishin në të ko në Gjermani Lindore. Dhe, po edhe targa të policisë ishin të kalë tërta. E, atëre gazetartë kanë vrapu ati, dire se vafrohune të trafikat të blejt cigare, kisha cigare, po për me humë kohën me shikua ka artë, nazmi u me marë. Atëre gazetartë kanë vrapu krejtë, edhe në interesu
sekretar, s'ka ndodhi. Unë u blokova kret, ky kamermani, kolega i këtyne djemve, Kaçaniku, ai veç i ka shtynë ato, leni njeri unë ratë, shkoni të të kundi pytni, mos e ngushtoni këte, atër e kom pa në zmishoshin që është të mbrit edhe ai të kesh. Atër e kom lënë me cigare, me rilindje, me shkrep, skrejt ati, kjo mi. Edhe dy muj ditë unë e kom jetu në për mansarda. Jashtë shtëpisë. Në për mansarda të shokve, të miqve, natën kemi punu, kemi asi, ditën është dashqashtu me i kaluat. Në të regoni momentin se si shkuat për ta printuar natën deklaratën? Jo, deklarata shkoj, shkoj u putu. Në fakt deklarata shkoj, po për t'i bërë kopje... Obligimi i deklaratës kushtetu se ka qenë për ne hartimi kushtetutës të Republikës. Dhe grupi punus, nga radha e profesionistëve të Komisionit Kushtetues, që e përmenda pak më parë, atëre e kemi fillu punën. Kemi fillu punën për hartimin e kushtetutës. Dhe kemi nda detyrat. Dhe të të profesor Kurtesh Saliu e ka marë përsi për të hartonë preambullën dhe parimet kushtetuese. Profesor Ejus Satopsi ka marë përsi për që të hartonë kapitullin bi marrëdhëniet ekonomike. Profesor Ismet Saliu të harton kapitullin bi lirinë dhe të drejtat e njeriut. Profesor Fatmir Femiu të harton pjesën për kushtetutshmërinë dhe ligjshmërinë. Profesor Rizas Maka të harton pjesën bi veprimtari shoqënore, ndërkaq mu, përveç organizimit, mra hise edhe të hartoj kapitullin bi institucionet shtetënore. Presidentin, kuvendin, qeverin, gjyqësin, etc. Dhe kjo puna ka vazhdu, e kemi kryi këtë dikun 25 gushti. 25 gushti e kemi kryi. 25 gushti e kam informu zotin Rëgova, po edhe të tjere t'i mbajshat gjithë një në kurs. Edhe në kryetarin, edhe kryetarin e qeveris, edhe antarin e kryesis të Jugoslavis nga Kosova, zotin Riza Sapunxhiu, që kemi pas mbështetje maksimale për këti e vazhdimisht. Edhe zotin Iles Kurteshi i kam mbajt në kurs, por edhe për zotit Rëgova, kam kërku një diçka që i kështë qene parakoshme. Thash me që kushtetuta është gati. Qka jo mërmendja, ditën kur t'jen kongresmen dhe senatorët Amerikanë këtu. Në atë ku kishtë ardë Bob Dole. Bob Dole me 10-15 kongresmen e senatorë. E në kryi Bob Dole. Edhe, thashet, qatë ditëna? Në të lovi, në edhe i kryim, tha jo, jo të lutim. Tha, unë nuk kam porosi të tilë nga miqtë Amerikanë. Pasit shkojnë ata. Ska pasur ndo një sinjal. Po, pasit shkojnë ata. Edhe ashtë të ndodhi, pastaj, herën tjetër kur u taku, atër e morëm dhe të të u vendosë. Po, vendimi për me shku, me miratu, me shpalë, Republikën, është marë në shtëpin e profesorit Ali Aliu. Zënjalit, më duhet ju ndërpres, ju keni me që bashkëpuntorë gjatë kësaj periude dhe në periudat të ndryshme të cilët kanë dhënë intervist, do të kemi edhe intervistën e radhës insertin tjetër për të vazhduar bisedën prapë në studio. Delegatët që qëshin atër, se qëshin deputetet, e Kuvend Kosovës Shqiptar është palën këtë deklaratë kushtetuese me cilën realisht i vijen themelet Republikës së sotshme me informante për procedurat se ku kanë mri dhe se një dit dhe të ndonë të shpalja po i pa ma të rëgur vendin. Ishte një mas sigurie që ai dhe organizatorët e kuvendit në Kaçanik e kishin përcaktuar si strategji ma heret që mësë dihej deri në ditën e fundit se ku do të ndodhte, ku do të mbaj kuvendi. Ditën e fundit, dhe më thonë në mëngjes, më thiri me telefon, patëm atë kontaktin me të dhe më të regoj se
kjo do të ndodhte në Kaçanik, në shtëpinë e kulturës në Kaçanik, dhe më dha udhëzimet se si do të duhet të sillesha rrugës deri në Kaçanik, edhe kur do të duhet të nisesha, sepse ishin marrë masat atje që mës binin sy të policisë, po ashtu më tha që të thirrja nga televizioni ndo një kamerman. Po unë kërkova disa për i tyre dhe ata, me që Rilindja dhe televizioni ishin të mbyllu në atë kohë, qysh me 5 korrik të ati viti, nuk mund në gjeta, nuk mund kontaktova asni, kurse fotoreporter mora një Enver Bëllik Bashin, një fotoreporter shumë serioz dhe shumë i mirë, dhe bashkë me ta, unë gjysëm drejt Kaçanikut. Në pas të uzimit, në Gërlicë, dhe duhet të ishte një kamion, në kamion një gjaja mekanik, dhe në qofë se ajë mekaniku dhe të kishte të shtruar një qashaf ose plaft të ngjyrës bardhë, do duhet ta pyesja se ku do tjetë synetia. Kjo ishte shifra me cilën do duhet komunikonim të kuptonte se unë isha një nga ata që duhet të shkoja në kuvendin e Kaçanikut. Dhe kur shkova aty nuk pash njeri të shtruar në kamionin, asë ndo një qashat bardh, asë ndo një plaf, për nda i vazhdova. Ishte po ashtu parulla që kur të më rritë kalajnë ka qeni, do të takoja njerëz tri që do të më pysnin kënë kërkon. E unë do të duhet të të rëgoja, të thoja se kom ardhë për një syneti. Ata naturisht e kuptuan se isha një nga ta që duhet më rrapes në kuvend. Gjithë një këte po e të regoj, se kjo ishte skenari komplet i Alitit, i Alit Muharremit. Dhe në këte mënyrë, ata më shoqruan, e strehun, e futën veturën në një abort një shpije, dhe në përterin e mramis pak para orës 8, futëm në Palatin e Kulturës, Shtëpinë e Kulturës, Kaçanik, jo largë stacionin policisë. Aty u zhvilluan ngjarja për një kohë rekorde, sepse çdo gjë gati ishte qysh më përpara. U shpall kjo pushtetuta e Kaçanikut, mu mra që që vendimet dhe gjitha që kishte ndodhë në Kaçanik ti shpallja në gazetën Zëri. Dhe në fotoreporteri e unë nënshku me emër e mi emën plot. Një dit mas shpallis, të dyve në morë milicia në atë kohë, dhe në tërguëm, se ashtu ishim marrë vesh, të tërguëm gjithë shka, sepse ishte diçka publike dhe kjo ka ndohë. Nuk patëm do një pasoj, por e dinim se jemi të vazhdimisht përgjumë. Du të thëmë se Aliti ishte realisht njeri, shpirti që i organizoj këtë dy ngjarje dhe me mjeshtrin matë madhe, me përkushtimin matë madhe dhe që ishin të dyja të sukseshme. Mesazhin ma shumë do të vlente për këta njerëz që sot janë në pushtet që mos i harrojnë këta herojt ngjarjeve historike në cilat bazohet kjo liri që e kemi sot dhe pavarësia, dhe se çdo gjë ka filluar shumë më herë, ndërsa Halitit që tjetë krenar për atë që ka bë dhe eventualisht edhe të ulet të shkruaj kujtimet e tij, sepse ai ka dhe të tjera përveç këtyre dy ngjarjeve, deklaratës kushtetuese dhe kushtetutës Kaçanik.
rrugëtir që përbët zoti Qelaj, gazetar. Po, zoti Jalit, keni bërë një rrugëtim as pak të letë, duke marë mbi supe, shumë vështirësi, rezike. Po, me emocionoj, edhe me lëtë, më mushën, sepse është, duhesht e dikujmi e besu njëmëza detyren informimit, që mos e mbetë në terë. Po, pra. Edhe, do të te, i ra shorti Zenunit, sepse dy javë për para, Zenuni kishte bo një intervist në një gazet të ilustruar me doajenin institucionalizmit të Kosovës si e përmenda zotin Ilas Kurteshi. Dhe në hamendjen time se kuj mi e besu informatën për marrët me për cilë mbledhen Kashanik, atëre ja besova Zenunit. Si e bët në mendje gjithat skenar në detaje për të më suvrejt që kjo është drejtë kuvendit të Kaçanikut? Po e dini si, se kishte shpesh ato ditë edhe diku shtonë të kemi ndigju se në Gjakov ka mendohet. Së isha është ideje mirë. A tjetëri mund të thonë të, po në Gërmi kanë thonë në qendrën e pionerëve, së isha. Do shi tash përqëndroni të vëmendje. Po, po, edhe, po askush nuk shkon të këndej ka umorën veshtë. Edhe Zenunit i thash, përveç që i adhash një kopje të kushtetutës, i thash, merë, këndë duash, po merë i njërzit të cilët të e vlenë me i marë. Jo gjithë këndin, edhe e para, edhe e dyta mundësisht, nëse ke lidhje, se disha që ka lidhje edhe me gazetar t'jashtëm, ma shumë merë edhe t'jashtëm. Merë. Mirë po kjo e spjegoj që ta është po mjenë mirë, se e spjegoj që nuk ka mund të tjerë të angazhon. Por u bo mirë sepse në Kaçanik, në mbledhje, ka fotografi për aty. Ilazi, kjo Bilikbashi që i ka bon, që i erdi bashkë me Zenunin. Ndërka që ka qenë një kamerë amatore aty, të cilën e kishte angazhu Ilaz Ramajli. Aje ka angazhu për qdo eventualitet letë jetë aty. Aje doli shumë mirë. E gjithon diku? Po, po. Po, po, e keni në internet, e keni... Në YouTube. Në YouTube e keni aty. Hini edhe e keni komplet, do të dhe mbledhin, që është filmu prej asaj kamere amatore. Ka rastet të cilat i kemi për cilë në përvjetore, zakonisht, kur i kanë shpash në televizion, ato janë, dhe më thënë. Shë që jam shumë mirë njës, zotit Qelej, për detyren që i kryti. Për detyren që i ju besua dhe i kryti me menderi me sukses. Por gjithmonë duhet të kishit kujdes në atë ko kujtë përja për cilënit informacionin, qka gjithmonë ishit të përgjuar. Sigurisht. Në tregoni pas taj atë natën, nëse jemi duke shkuar rjedhës, atë natën kër shkuat i bënit kopje, e që nuk dini të apërdornit aparatin. Po, një mik shok i familjes shoshi po ashtu, ku unë i kisha zyrat e tynin vilani për pun administrative djetë asaj kohë. Edhe une shpesh nga të pjesën më të madhe edhe në mansardën katin përdest, në kulm kom flejt të ta ati, edhe i thëmë gjevdet, thëmë, duhet me pas një aparat ku t'i shumëzojmë do materiale që ka nevoj me i shumëzu, po jo me thonë kushtetuta t'i shka, asë nuk pyrqin ata, asë nuk pyrqin, tha, po, nuk kemi aparat, tha, po, po e blejmë një. Së është po blejnje po është trejnë. Diku 10-15.000 marka ishte në atë ko. Ato fillim kur dollën. Ta sprish punë se ma vone e shrizujem na. Ate edhe më tregon një ditë që aparati ka arte. Kolegu Ajazi, i cili shtypke, gjithë shka që ka punojshim na, a i shtypke bashkë me zonjën e ti, që kanë qenë dëtët e daktilograf të klasit parë, edhe pithom, homës, po shkojmë sonde, ta kryjmë që te. Tha shumë mirë, tha. Shumë mirë, tha, se po thonë që si motoratet, policia ngujohet, nuk delë ma jashtë. Mua jëmë pëlqejke. Se të më thonë, pëta shatër ka ora 11, shkoj. Ta shprizoni situatë. Ka ora 11, nuk shkuëm na ti, mirë po na të tretë defektuosë. A i që i kishë pagu, po e që ishte profi për me fut përdorim.
ky po ashtu unë thash unë smerë më zdi. Ja? Edhe ata dy bën çka bën ja hoshën nailonin e disi e funksionalizuan. Edhe i shtypëm një numër të kopjeve. Tash po dalim prej aty. Edhe të zbrit Vilanis poshtë, u bën një gjys ora. Edhe tash kur e morëm ka janë për me ardhmë të majt poshtë në qytet, në të kod natës s'kërkush në qytet, kur e kam, jam këthi se Hamza i mbajke edhe ato kushtetutat kështu, kopjet a unë e vozitësha, kur e kemi marë drejtimin me shku poshtë, atje një 101-shi policis me dy polic me automatika. Edhe i thëmë Hamza se rri qetë, nëse ka qenë këtu e shkru, me letë kryet këtu, unë jam parku, se ato veç filluen të kërkojnë për mu parku. Unë jam parku në nënën e djatë, dy rota në nalë, dy poshtë. Ato atje ishin në nënën e majtë, edhe atër ato i gjujten këto në krah. Automatikët në krah. Automatikët në krah, edhe tu mendu se këto u nalën. Edhe njeni doli ka Hamza këndej, tjetëri këndej nga une, edhe kërkojnë me hapë dritaren, atër unë i kam mshu gaz veturës. Edhe kam thonë Hans, ule kryet se nëse gjuin bare shpëtojmë. Po ato, më në retrovizore, po është që ato në vend që të nga gjuin, ato vrapun të marën veturën. Veturën. Po, e thashtë ta shpëtu. Dhe kur kemi jartë para gjimnazit të shkolla teknikë, është një pompë e benzinës, ati kam hinë të majtë. Rrugë mbi rrugë, kemi përfundu në një rrugë qore. Në një rrugë qore. Dhe u blokuam ati. Pas e ka shku Hamza, ka marrë një veturë të një kolegi veti, shoki veti, edhe kemi përfundu, pas taj shpëtu materialin, shpëtu me dhe vetë, edhe atë natë bujtëm në shpinë e Hamzës. Ndërka që unë veturën time e kom leon ati kret një javë deri me 7 shtatorë, kur kom shku të marrë për munis për Kaçanik, e shbo një plan pluhën për mbi, po nuk e kish prek kush ati. Dhe, para si me shku në Kaçanik, edhe këte është me shumë interes, ka ora 2 kisha do sinjale se mund të kidnapohet dikush aty. Dikush isha unë aty. Jo, edhe, kukrasa, hirë po unë pa ta arrit ti informoj në gjithë delegatët për mbledhjen, ku do të mbahet, kur do të mbahet, edhe skenari si do të veprohet. Edhe kjo ishka ora 2. Tash mirë, tash nuk ka problem se unë edhe ashtu, tash më duhet të ndroj selin. Se në shpinë e Riza Ales, shefi delegacionit të Kosovës në Kuvendin Federativ, aty prit Kejles Kurteshi, Kurtesh Saliu, Neshet Zhubi ka qenë, edhe normal, aty e kemi hartu rendin e ditës për mbledhjet Kaçanikut, edhe rezolutën mbi shpalljen e Republikës. Unë e 2 orë pas e kom bërë rrugë, prej 6 dhe 15-10. Kom shku mbas kamionove, mbas traktorave, mbas si, se ka pas pos bloqe. Dhe dikun 15 minuta, 15 minuta. U thonit vetëm atë ditë? Vetëm. Vetë, po këtë materialit i kom pas okolla brezit. Dhe intuita, shpesh herët ndimon, atërë ku me e lënë në veturën, vetura, me rrisin Prishtinës, ku me e leon veturën, me shku në Palat Kulturës, atëre mund të dekonspirohet. Po, atëre veturën e këmë leon para policis. E këmë leon para policis, edhe si këmë dalë për veture, dy djemë tri mu kanë afru. Hajde në thanë mbas nesh. Edhe kështu që lumit, kemi shku, kur këmë hinë në salë, aty gjithë kanë qenë, këta jo e terume, delegatat aty, një karike ka qenë shprasë, karikën e në rështin e parë. Ka thonë, Iljazi, hajde që këtu. I kam përshëndet, mirë mbrama, jëm ullë, sa jëm ullë, tha, a jemi kretë gati të shkretë. A dalëm, dalëm. Kemi dalë, e kemi formalizu kryesin e punës. Iljazi, une, qemaj sa qiu, edhe mos me pas pak hija e punë, atre kom thire një delegate Maliqe Bajokun, që tjetë edhe një femën në kryesit punës. Edhe kështu, Zoti Ramajli e ka u thjesht atë mbledhjen Kaçanik, ndërka që une e kam prezentu rezolutën në shpalljen e Republikës, kemi miratu edhe akte tjera, normal kushtetutën dhe e kemi shpallë kushtetutën edhe kemi shpallë... Shpallat ditë. Dhe më thënë,
krimin e Republikës. Pastaj, mbas asaj, marrveshja ka qenë që secili nga delegatët t'i zgjedhje rrugët e veta, po takimi i radhës pas një jave tjetër në Zagreb. Pas që përfundoj gjithë ky rrugëtim në një farë mënyrë, ndihshit pak më të lehtësuar? Po, kur kam mbrënë atë natë, kam kaluar në Maqedoni, kur kam mbrënë në Hantelezit, atëre, kam thënë, ndetë i kua së letë bëhet, kam porosit një kafe, një Coca-Cola, edhe atë një gjizore kam pushu. Basi u kryi krejtë kjo, të nesërët s'kam ujtë më uqu për shtrati, sepse prej 81-shit e këndej ka qenë gjendja vazhdimisht e tensionuar. Shumë e tensionuar, ka... sidomos një vit më para që u po, më parë që u mëra autonomia. Nuk kom uthtu të shtunën, se kjo ka qenë dite premte, nuk kom uthtu të shtunën për Zagreb, e kom prit kolegun Ajazit vjen, e mu ka bashkan gjitë dhe pasaj të djelen kemi vazhdu, kemi mbrin Zagreb. Do të vazhdojmë të bisedojmë për këto, por do të kemi edhe insertin e radhës, sot një alit. Dakor. Unë me zotin Halitin 20 vite jemi bashkë. Prej 20 vite, 25 vite jemi në kuvendin e Kosovës. Por me fol me Halitin do sigurisht emisione të gjata, por megjithatë unë do t'i piketoj disa shkaqe më të rëndësishme. Të i fillu prej vitit 89 deri në vitin 90, dijen Kosovë për repetitë si kanë qenë në gjithë Kosovën, por në kuvend posaçërisht. Në vitin 90, në gjitha vitet Haliti ka udhëheqë Komisionin Kushtetues. Në vitin 90, kur fillon dëshirat e popullit dhe filloi edhe dëshirat e delegatëve të kuvendit Kosovës atëherë, Haliti ishte sekretari Komisionit Kushtetues dhe piketoi vetëm 2-3 data, me që është gjatë me full për ato, 2 korrikun dhe 5 korrikun fillimisht, 2 korriku shpallja e pavarësis, 5 korriku suspendimi i kuvendit. Mas shpallja e deklaratës kushtetuse. Mas shpallja e deklaratës kushtetuse, vjen suspendimi i kuvendit. Mas suspendimin zyrën e zotit Halet kanë qenë antarët e Komisionit Kushtetues profesional, po ndërta dhe Indjeri Gjlaz Kurteshi. Dhe kur ja dhash lajmin si u suspendu kuvendi, Indjeri Kurteshi tha se kuvendi dhe të vardën punën, po sigurisht një legalitet. Dhe prej aty kemi kalu një legalitet, ajo punë është bënë në krejtë kohën në shpinë time, ka qenë kuvendi i dytë, prej 5 korriku deri me 7 shtatorë. Jo në dy data shumë të rëndësishme, ma pasi se u përgatitën gjitha dokumentet, kushtetutat gjitha, kishëm informata si në të kohë policia dhe ushtëria sërbe natën nuk pëdalin. Shkum Velani dhe menojshëm me fotokopiu kushtetutën në kopjet mjaftushme. Kishëm të një meki joni ati aparatin dhe ishëm me fotokopiu. E fotokopiu më deri në ora 12-12 e gjysë natës edhe me mendim u këthuj prej shpije. Kur dëllëm rrugën Gërmi Prishtin, aty me orën Prishtin, prej Velanijës, kishte qenë një patrullë dhe policisë aty, edhe në dha shajmë më ndaluë. Na i kretë kushtetutat i kishëm në kerë aty. Zotë Alit po thëtë që po bojmë, thash ma mirë me vdekë se më nazo kështu. Edhe dha shajmë kinë se pënallet, ajo, policia u stabilizu në pak se pënallme, edhe me njerë i ka dhe shpecinë edhe kemi ikën prej atyvit, fati si pështumë aty, edhe arretëm me dalë një rrugë tjetër edhe lam makinën aty, morëm me një makinë tjetër kushtetutë dhe i shumë shpe ato. Kjo ka qenë një datë e rëndësishme, po ka qenë ma me rëndësime vdekë se sa me najzon kushtetutat edhe me deshtu aksioni kretë. Dhe të një vjenë mas 7 shtatore, pregaditit për 7 shtatore që kanë qenë Velani drejt, ka qenë nekë edhe kemi vazhduhe jetën në gzilë bashkë dhe këtë e në 2000-ën, dhe në 99-ën luftë. I ureshën edhe jetë gjatë. Për ndryshe, ati s'do të një metë marak pëse ka shku në penzion, se kontribut ka dhëmë mjaftë për Kosovën. Zotia, më halemi në njoftë, kam njoftë shumë të ri. Se kemi jetu shumë ahta me fshatra tonë. E njoftë edhe kur ishte
para studimeve punonte mësues, qysh atëherë tregonte një punë serioze. Çdo punë që mirte bante me seriozitet të madhë. Mbas studimeve dhe kriju juridiku në Prishtinë, mbasi unë në isha në gjigjin komunatet të Tovës, u mundova disa herë të bindi që të vije në punë si gjykatës në këtë gjyqë. Gjithmonë më përgjigjeshte të shofim e bëjmë, por ngjelin e Prishtinë, asaj kohë ne keshim nevoj për kuadra si jaj të kemi në të dohë. Por kontaktet i kemi mbajt, jemi bindur se atje ka të regu me dvatet punë të madhë. Me zotin Halit Muaremi kemi pas bashkëpunim të jashtëzakonshëm, sepse zoti Halit Muaremi është interesu shumë për aktivitetet të cilat i kemi zhvillu në Suedi për t'i ndihmu Kosovës. Në vitin 1995, zoti Halit Muaremi si minister i drejtësisë erdhi në Suedi dhe e bëri regjistrimin e të gjitha formave të organizimit në Suedi, dhe me thonë të unionit shoqatave, lidhjes arsimtarve shqiptar, degës të LDK-s, fondit të 3%-shit, edhe formave tjera të organizimit të cilat kanë ekzistuat herë në Suedi. Takimi me zotin Halit Muharemi gjithmonë ka qenë jashtëzakonisht i përzemërt, sepse me ardhjen e ti dhe me korespondencat që kemi pas, ne si veprimtar në Suedi e kemi ndi vetën se kemi një krah. E kemi dikend që kur nuk e kemi pas, e kemi një institucion shumë serios i cili në kanë ndihmu me veprimtarin tonë. Ne gjatë veprimtaris, do më thonë, i kemi dërgu zotit Halit Muaremi vazhdimisht raporte nga kuvendet që i kemi mbajt po e zomë, ndo një pytje që kemi pas, jemi këshilu vazhdimisht me te, dhe ai gjithmonë ka qenë i qasëshëm. Dhe ajo është pra koha kure kam njohë zotin Halit Muaremi. Për ndryshe, zotin Halit Muaremi ka qenë në Suedi disa herë për vizit, edhe në ka vizitu neve si format organizimit, si përfashësues të asociacioneve shqiptare në Suedi. Ai gjithmonë me këshillat e ti në ka mundësu që neve të mësohemi edhe të veprojmë në mënyrë institucionale. Dhe mund them se puna si asociacione shqiptare në Suedi, puna institucionale është bo falë këshillave të zotit Halit Muaremi. Ne sot posedojmë dokumentacion jashtëzakonisht madhë në Suedi, sepse të gjitha format e komunikimit, si me Kosovë, po ashtu edhe me institucionet e Suedis, i kemi bo falë këshillave të cilat i kemi marë për zotit Halit Muaremi. Në me thonë, regjistrimi i asociacionëve shqiptare në Suedi, konkretisht i Unionit Shoqatave Shqiptare në Suedi, për neve ka qenë jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse e kemi ndi vetën, se e kemi një ministri, e kemi një qeveri, e cila kujdeset për popullin e vetë. Po e zamë vetë personalisht kur jam këtu nga Suedia. Ai ka qenë i qasëshëm në çdo moment, edhe jo vetëm për mu, po e kam taku shpesh me bashkëveprimtartë nga vendet të ndryshmet botës ku jetojnë e veprojnë. Asnjëherë zoti Halit Muaremi nuk ka thonë nuk kam kohë. Atë që e vlerësoj shumë të ai, është qasja që e ka ndaj mërgjimtarve. Kam betë, ka qenë dhe kam betë i njëti. Kurse e kam një porosi ose një mesaj për zotin Halit Muaremi, ma mirë them për një falenderim e kam. Interuar i zoti Halit Muaremi, ju falenderit shumë për gjithë shka që keni bërë. Edhe mendoj se s'ka gjamat bukur se kur i thoni një mërgjimtari si kalove atje dhe jo kur nuk na e ban pytjen sa kur erdhe dhe sa do të rish, por na konsideron se jemi të këtuit, se kemi shpinë këtu.
por na pyet se si kalove atje sa ndejte. Ju faleminderit shumë që po na afroni dhe ju faleminderit shumë që na mësuat të jemi veprimtar institucionalist. Ishte zotri Hamza Ajazi dhe zonja Qibrie Hoxha. Po, me zotin Hamzaj, është fakt që kemi punu gjatë, asnjëherë nuk ka dështu, detyrat që i ka marë përsi për i ka kryi gjithmonë, e kom fut në rreziqet mëla, është fakt që e kom fut në rreziqet mëla, se komunikimin me subjektet të jashtme, më thonë, këtë ka shku për mes Hamzës, Hamzës shku mere këte, bjere këte, qoj këte, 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 dhe më thonë, kretë, edhe në të të gjithë një ka qenë i gatshëm, ka kontribu shumë, nëse meret kontributi i Hamzës në aspektin e mbarështrimit të akteve, është i pazavendësushëm. Është i pazavendësushëm që ai kretë ato i detyre ka kry, është fakt që kemi qenë edhe jashtë në ekzil një kohë bashkë. Pasi përmbyllët këtu, dollët në ekzil për rreth 8 vite, si Minister i Drejtësisë. Në fakt, unë rreth 10 vite këm qenë jashtë. 10 vite? Po, 10 vite, sepse në shtator të vitit 91, u bënë disa ndryshime kushtetuse, u shpallë edhe referendumi me sloganin a jeni për Kosovën pavarësin dhe Kosovën Republikë. Ajo u miratu 99.7% dhe pasaj fillun të vazhdojnë konstituimi institucioneve të reja në basë referendumit. Një prej veprimeve të radhës, kuvendi, jasaj kohë, e ka zgjedhë qeverin e re. E ka shkarku këshillin ekzekutiv edhe ka zgjedhë qeverin e re të Republikës. Dhe kjo ka ndodhë me 19-tetor të vitit 91. Prej asaj date, pastaj, une jëmë shgarku nga detyre e sekretarit kuvendit edhe këmë vazhdu si antari qeveris përkatsisht si Ministri Drejtësis deri me bas luftës me 30 janar të vitit 2000. Po, kur të rru suprimun të gjitha institucionet, sepse dëtëte atëre unë miku administrata ndërkomtare e unë mikut dhe nga ajo ko pastaj, këm pas edhe do detyra tjera, do pun tjera, këm qenë drejtor në Unionin e Fondeve për Ndërtimin e Kosovës dhe në pranvere në vitit, në mars të vitit 2003, jem emnu këshiltari president Rugova. Dhe atë këm qenë drejnë ditën e shkuarës ti në Amshim. Në flesni pak edhe për periudën në ekzil, ishte zonja Qibria jo që foli, si ishte funksionimi i... Po shikoni, qeveris në ekzil në atë kohë. Kemi arrit në atë kohë që ti kryim gjitha strukturat dhe pruse në rrëth 20 shtete. Dhe ato struktura kanë qenë të angazhuara me mbajtjen e jetës gjallë të, jo vetëm të diasporës, por të Kosovës. Sepse u kryu bugjeti që na e qyshin fondi Republikës. Ndërkash, nga ato fonde që kanë vepru këta struktura të organizuara jashtë, është mbajt jeta edhe institucionale, edhe jeta e përgjithshme në Kosovë është finansu. Ndërkash, zonja Hoxha, ajo ka jetu me familjen në Stockholm, Suedi, dhe ka qenë kryetare e Unionit të Shoqatave të Shqiptarve në Suedi. I ka pas diku 33 subjekte i ka pas që i ka kryesu. Por ajo ka qene pandalshme edhe ajo ka imponu dinamik, ka imponu ritëm, ka imponu. Kështu që ajo ka arrit të organizon
normal edhe me bashkëpunëtore, me shokët e tjerë, jetën e shqiptarëve dhe organizimin e tyre në Suedi në mënyrën më të mirë të mundshme. Diaspora gjithmonë ka luajtur një rol konstruktiv sa i përket zhvillimit të Kosovës. Në fakt, diaspora praktikisht e ka shpëtu Kosovën nga përjetimi i ndonjë falimentimi. Sepse, shikoni tash për shembull këtë ditë të fundit, po flitet për njohjen e stazhit të punëtorëve të arsimit. Unë do të plotësoja këtë njohjen e stazhit gjithë atyre që janë dobë nga puna. E para, e dyta, një ndër vendimet e para të qeverisë në ekzil, kur e kemi kriju fondi, kanë fillu derdhja e mjeteve nga fonde më të vogla aty, edhe kemi pretendu se nga një janari vitit 92 do të fillojmë punëtorët e arsimit të paguajmë. Ndërka që një prej fondeve më të mëdha, ishte diku rreth 2 milion marka, ata nuk deshtën ta derdhin. Thanë paret që i kemi mbledhë vetë do të shpenzojmë në Kosovë, prandaj na mbetëm minus. Dhe në vend që të fillojmë nga një janari të financojmë arsimin, fillojmë nga një prilli. Prandaj tash thuhet se nuk kemi pagu. Jo, formacioni i vetim që në kontinuitet, deri sa jemi kthyer në Kosovë, është paguash janë punëtorët e arsimit. Po normal, nëse ka mjete, le t'ju japën edhe të tjera, por mos t'i harrojnë edhe kategoritë e tjera, si që kanë qenë mjekët, policët, aktorët. Si dhe mos shëndetësia që kanë betur po. Une, gjitha kategoritë të cilët kanë qenë të handikepuara në atë kohë. Dhe kontribut dhënës gjithashtu. Edhe kontribut dhënës, po. Andërka që diaspora nuk ka pas ditë pushimi shtunë e dilë. Ata çdo shtunë e dilë për ato 10 vite kanë qenë në teren në aktivitet. Duhet ju jemi mirë njësë, absolutisht. Gjithësësi. Kemi edhe një insert tjetër, zotin Alit, pasi që bashkëpunëtorët e miqë të tu, lista ka qenë shumë e gjatë, dhe asë njëri s'ka hezituar të flasë për ju. Mirë, mirë. E kam njohur që në kohën kur ai ishte në parlamentin e Kosovës para lufte këshilltar kryesor dhe më pas u përfshi në qeverinë e përkohshme të Kosovës që shkoi në ezil dhe aktivitetin që zhvilloi edhe më vonë si bashkëpunëtor dhe këshilltar i Rrugovës. Halitin e veçon një karakteristikë shumë interesante. E një personi që gjithnjë gjen rrugë në situata më të vështira, rrugdalje, gjithnjë e shoqëron një optimizëm, një besim në vetë vete dhe në atë që është e mirë, dhe gjithnjë duke kryer punë të rëndësishme, pa zhurmë, pa rrah gjoksi, si që janë punët edhe përtej kulisave në parlamente, si që janë detyrat edhe përtej asaj që duket qoftë në qeveri, qoftë si këshilltar. Beteja që shqiptarët e zhvillonin në Kosovë ka qenë beteja kryesore e shqiptarëve në ish Jugoslavi. Ka qenë fronti kryesor. Dhe këtë vështirë kupton të shumë kush atyre nga shqiptarët jashtë Kosovës, kur përgatitej kushtetuta e Kaçanikut dhe kur ishte gati dorëshkrimi i saj, Aliti organizoi një lexim të parë të kësaj kushtetute që u krye në shtëpinë time, në cilën Aliti e merte Ilias Kurteshin, aso kohë që ishte ende në parlamentin e ish Jugoslavisë, dhe mbas mesnate vinte në shtëpinë time dhe aty në pranit Ibrahim Rrugovës, pranin time dhe atyre të dyve, disa net me radhë e lexonim
dorëshkrimin e parë të kushtetutës Kaçanikut. Si aktivist, si i përfshirë në çështjet më të rëndësishme dhe në kohën më të rëndësishme të luftës së shqiptarëve në Kosovë dhe në ish Jugosllavi. I uroj shëndet dhe të mos e ndërprese këtë virtut të tijin se Kosovë si duen edhe sot aktivistë të llojit dhe të formatit të Alidit. Thanë një bisedë me drejt për drejtorin, po ato të mjafton 3 minuta për të folë, por atë kërë gjise një herë me ndet me drejtorin, për një herë të ndet 10 minuta mision përsh. Dita parë, kërë takun, ka qenë në cilësin e drejtorit, takimi parë. Më kalon shumë për shtypje, që ju tregoj drejt shumë për shtypje. Qasja bisedës madhë, edhe mënyra e njoftimit. Më tha, ti zotëmi, si patem, a ti naseri ishe, a ka mundësi me ndetë pak ma vonë se kom me ty biset. U me ndovë, a thash, ku e di që ka i kanë thonë. Edhe gjatë bisedes e pashë i kanë rekomandu që mund të kemi një bashkonim të mirë, cilin edhe ja ofrova. Ishë një takim shumë i kanë shumë, që pregoj drejtë. E kisha prit pak ma ndryshe se kishë ndëgjuë që ka qenë kjo e ka pas këtë funksion, e ka bo këtë funksion, e ka punu këtë punë, kisha, po me pas i kisha pas njërë dhe ishtë takimi parë. Në thonë që ishtë një përshtype shumë mirë, shumë interesant ishtë ditën e nesërme, dhe ma bo një pyte, thotë, mërë nësër, a ka këtu në Kosovë, dy administrator, kry administrator, apo është vetëm shtajneri, unë nuk e disha për shka po fletë. Thoshë, paj drejtor, na kemi një kryu administrator. More, shokun e këtu me një zyri që kryu administratorja me emën, tha, a është konkurencë e shtajnerit, apo edhe ishte për të qeshë. Dhe me thonë, është një njeri shumë kompetent për punën që e ka pas, ishte një njeri jashtëzakonisht me një përvojt madhe në sistemi gjyqësor, është një arbetar cili ka bo shumë për vendin, është njeri shumë bon mirës, është njeri shumë i sjellshëm, është legend, vërtet legend. Që të regojë drejt, sa herë shofun të thomë që i e legend. Dhe legend e thomë në atë termin kështu të legendës. Ju një shumë për krasë, por atë edhe ju adhuroj ma shumë. Ju një për krasë, unë e di që kur e kumë shumë në këshillin gjysorë, ju keni qenë drejtor. Ju mu më keni për krasë, keni thonë shka, shkoni ju me themelu administratën e gjykatës kushtetuse. Po unë e mburëm që e kumë pas një kuadra ashtu. Mu ju më keni për krasë. Edhe pse kom qenë dilema të shkoj apo jo. Por atë ju falenderoj shumë. Ju falenderoj vërtet shumë. Po të kishit nis edhe njerë karjeren, do të kishit mendu kështu apo jo. Ishin të ave dy pashpuntor tjerë, të cilët falen për periudat të ndryshme. Profesor Ali Aliu, një akademik i klasit parë, në kohën e organizimit alternativës, ka qenë vërtet dora e djathtë e Ibrahim Rugovës. Edhe njeriu më i besuar e Ibrahim Rugovës. Edhe pse këtë se kom pyet asnjëherë, nuk e kom pyet as të ndjerin Ilas Kurteshi. Si mbas gjitha gjasave, për krimin e besueshmërisë të zotit Rugova, ka ndiku Profesor Ali Aliu dhe Ilas Kurteshi. Indjeri Ilas Kurteshi, sepse Rugova ka qenë shumë përzjedhës. Jo gjithku ja ka dhënë besimin. Jo bile mu më porosit të shpesh, thonë të mos letë thonë të gjurë. Kur shkrujsh diçka, e qënë porosin edhe eliminuate se mund të kesh dëmë. Kështu që kemi bashkëpunu, aja tha edhe vetë, ka pas shumë shpijat ku kemi punu, po individualisht njerëzit mendojnë se vetë shpijin e ti. Edhe në shpijin e profesorit, na e kemi arrit marveshin e fundit
që ta mbajmë mbledhjen e Kaçanikut. Po jo në Kaçanik. Kishit lënë shumë opsione? Jo, jo opsione, mbasi e kam mbashtru kushtetutën përfundimisht, edhe ka pas veç një sugjerim, ai atë e kemi rregullu, edhe ka thonë këte, tash mundeni tash shpallni Republikën, mund tash miratoni shpallni kushtetutën, dhe kur unë të kemi informacion se kuvendi e ka kryi, se është detyre kuvendit, nuk është e politikës tashmu, është detyre kuvendit, atër në konferencën e radhës për Shtyp, une do të përgëzoj shpallin e Republikës. Dhe kështu ka ndodhë. Dhe kështu ka ndodhë, pastaj ke jemi marrë veshtë të thëtë një katërshe tjetër tash, për me mbajtë mbledhjen. Edhe e katërshe tjetër ka qenë Ilias Kurteshi, Ilias Ramajli, Jusuf Zenulaj, kryeministri asaj kohe, edhe vogëlësia ime. Që aty, në banes të Ilias Ramajli të jemi mbledh ditën e martë, me 4 shtatorë. Por kryeministri ka rezistu, ka thënë, pa thënë alternativa, unë nuk pajtohe. Në mënyrë që na të arrim marveshtje konsensus të plot, atëre Ilias Kurteshi, si njëri më me përvoj, Tamir Jusuf, apo e mërë ti për si për nesër të konsultush alternativën, në më thënë rëgovën, edhe nesër mbroma të komi prapë, të kryim këtë punë. Tha po. Unë kishe informacion njëmëza të nesërit se Ibrahimi rëgovën nuk e ka pranu në bisedë. Pse nuk e kështë e pranuar? Për kohënat kanë qenë të randa. Kotë, që ajme mu u morë veshte, u kry biseda, që ka pas me shku edhe kusht tjetër të verifikuj atë punë. A ka thonë, a s'ka thonë, a mbështetën, a s'mbështetën. Edhe mu në gjatë ditës më treguun që ka qenë edhe. Jusufi, po rrugova nuk e ka pranu, ka thonë ajë punë e kuvendit, dhe mu së më përzini mua ndaj. Edhe unë e këte e disha. Juve që kishit miratimin, ishit marrëveshë. Po, edhe i treguva edhe Ilias Kurteshit, edhe Ilias Ramajlit, edhe të nesër mërëma shkum në dërdani në një qajtore, hinëm në punëtërit asaj qajtores, një deqanas e ka pasat qajtore, që aty jemi marveshtë, që ma në fundë pas jaktet jenë të gaqme, ta kryim këtë punë. Ta kryim, jemi marveshtë për me e mbajtë mbledhen, si që mbajtë pasen në Kaçanik. Jemi marveshtë njëmëza edhe atë që kush qka. Më thënë, une me animu deri të kamion i prishtë, deri të dardha, deri të njëre Kaçanik. Aje ka qenë detyre ime, prej aty e mbrenë në Kaçanik organizimi e ka marrë përsy për Ilias Ramajli. Dhe mendoj që të dyja këto dhe angazhime kanë rezultu të sukseshme. Nuk kemi dekonspiru, e kemi kry detyren që në vazhdojnë se ju e një re, po në mënyrë plebiscitare në atë kohë kanë kërkuj madhe i vogël. Shpallë një republikën, shpallë një shtetin. Pra ndaj, e ka qenë rezultat i një deklarimi plebiscitar politik. Një rrugëtimi i shtruar shumë herët. Dhe shumë dekada për para. Dhe fatë mirësisht, sot jemi ku jemi. Jemi ku jemi në një shtet. Si kemi punët, zotëri Alit? Për aktualitetin nuk du të flasë. Nuk du të flasë, une mburem në për kohën të cilën une këm qenë aktiv. Për kohën të cilën une këm punu, për me arë dheri të shteti Kosovës. Do të donim t'ju kemi ende aktiv, pasi që jeni shumë i përpikt në gjithë shka dhe keni arritur qëllimet. Edini si nuk në përputhen gjithmonë këto këndvështrimet. Dhe këndvështrimet. Për sigurisht se është një gjërat e tonë e cila mundet ala me kontribu, mundet me shumë me kontribu, po fatkesisht është lënë anësh. Është lënë anësh, atë që e përmendi pare se Zoti Cacaj. Une e këmë organizu grupin për artimin e kushtetutës së re në 2005. Dhe atë punë e kemi kryin nga shkurti deri me 28 maj, dhe ja kom dërzu president Rugova verzionin e rrit kushtetutës së re në rrethonat e reja. Mirë po shka ndodhi pastaj, dhe dhe të... Do shta zdo një të flisti për aktualitetin, po krasuar me kushtetutën... Unë u zavendësova, ku isha, në më thonë, në to institucione,
kushtetut bërse, liqë bërse, kuta di une, bas vdekjes presidenti Rugova, unë zavendësova me të tjerë. Prandaj, shumë kush i pe ty një ka përdor qatë letra, por i ka përdor në verzionin e vetë që dhënë të zati sasë. Ja ka vënë meritat vetit. Po, mi gjithë atë, unë jëmë shumë i lumëtër, me thonë drejten që ka mund të bëjnë një pun të tijë. Jëmë shumë i lumëtër, sepse dy here, thojnë, Vera Kadera nuk vjenë. Dy here nuk vjenë Vera Kadera, mu dhe rasti edhe kom pas mbështetje maksimale, si brenda, ashtu edhe në diasporë. Mos të harroj, jëmë zë ta përmendi, se unë i kom pas 24 grupe punuse për hartimin e ligjeve në Kosovë. Ndërkash, na kemi vepru jashtë. Kom pas një ndim stimin Lazim Saliu tire, unë gjithë një atë e kom kontaktu edhe kom thënë, Lazim, ju lutëm përgaditja ligjin mbi marrëdhëniet e punës. Edhe më ka thënë, mos më thirrni për këto punë, se unë nuk merrem me këto punë. A i ka marrë mesajin. Edhe është hartu ligji, x ligji. Edhe kam rinjë atje edhe kemi miratu. Kështu që na, në të ko, në të rethana, kemi pas ligjet bazike që në basileve kemi vepru. Kemi pas kushtetutën, kemi pas ligjin mbi qeverin, ligjin mbi administratën publike, ligjin mbi mbrojtje. Ka qenë një kushtetut funksionale. Bile me mujtë me rikëthy edhe një ere. Për atë doja të thoja, po zonit na flisni për aktualitetin. Po tash me ndojnë ndryshe. Tash me ndojnë ndryshe, ligjin mbi referendumin që unë bajtë në të njëshin, ligjin mbi punë të mbrenshme, mbi mbrojtjen, se në pas të aty në ligjeve, pasaj edhe u kryun institucionet e reja. Do të vazhdojmë biseden me knaci, zotë Jalit, por na duhet të shkëputemi për një hapsirë publicitare. Rikthehemi për të vazhduar bisedën. Zotë Njali, të folëm për shumë qka, për fëmijërinë e etapat të ndryshme të jetës dhe një rrugëtim interesant. Do të flasim pak edhe për jetën familjare, ju jeni baba i tre djemve. Do të ndjekim insertin me djalin tuaj dhe do të kthehemi për të biseduar tutje. Është një ndjenje veçantë me qenë fëmija i një personaliteti si që është Halit Muharremi, i cili të rjetën e vetë ja ka kushtu Kosovës edhe pavarësisë të Kosovës. Si që edhe do të mund të avreni në gjatë emisionit, i njëti ka qenë për gati 10 vite në ekzil. Kjo ka bo që ne si fëmi të kemi edhe të lashe me regjimin, të cilët shpesher neve në kanë vizitu, në kanë maltretu, duke kërku të njëjtin, duke kërku informacione për te. Nuk ka qenë e letë me qenë edhe për neve këtu, sepse familja jonë ka qëndru tërkohën në Kosovë, për kundër që disa prej të kolegëve të babajt i kanë marrë fëmijët edhe familjen me vete. Pej tre fëmijëve të cilët jemi, përgjithësia ma e madhe ka rrotë të une, jo vetëm si ideali ma i madhë, por si i vetëmi cili e kom trashëgu në aspektin profesionit juristit. Gjatë periudës ekzilit të tëtë ka qenë shumë e fështirë, që edhe ka pasë shumë momente edhe të rezikshme, momente të fështira, sepse ne kontaktet i kemi pasë shumë të ralla me babajen. Zakonisht kontaktet i kishëm në fillim në Sloveni, pastaj në Shqipëri, dikur vonë në Macedoni, dhe gjithmonë mas gjitho vizite që i bënim babajt, gjithmonë kishëm vizitë inspektorët e policisë, të cilët para prakisht veç i dinin disa levizje tonat, dhe ishte një ndjen shumë e vështirë që e dinin se pasi do të kthehesh, do të përballesh gjithmonë me të njëjtat pyetje, me të njëjtat telashe, por gjithmonë ajo dëshira e madhe për me vizitu babën, për me pa të njëjtin, ka bo që edhe atë problem që e kemi pas me te i kalu, edhe dyqysh edhe u mësum me vizita tila edhe me presionet të tila. Telashe ka pasë gjithmonë, si të mësë atëre, kur duhet shkohej,
të kalohi kufiri në mënyrat të ndryshme, sepse nuk lejoj që të kesh vull të Shqipëris, qafës thanës, sepse atërë bënin të lashe këtu, dhe gjithmonë organizoj mënyra e shkurjes dhe vizitës babës. Atje për prapë se prapë ato mireshin vesh, sepse kishin kontakte nga pushtetin atë kohë, të cilët me çdo kusht kërkonin që të arrestonin të njëjtin, edhe ka pasur edhe urdhër arrest për të njëjtin të lëshuar, i cili tash nuk kemi informatë më është i hekun apo jo, mirë po këj ta kënë të kaluarës. Punën e ti, mas mirë të e kam vlerësu njerës që kanë qenë kompetent edhe që nuk ja kanë haru kur. Zakonisht të këne njerëzit, vlerat e njerëzve i marim tek pas ja ta vdesin dhe nuk i respektojnë së në gjallë. Ajk është krenar që veprën e ti edhe e punën e ti e ka vlerësu presidenti Rugova, i cili e ka pasë dhe dorë djathë të ti, po ashtu e ka vlerësu dhe punën e ti maherët në qeverinë e Republikës Kosovës, dhe për te edhe për familjen tonë është një satisfakcion shumë i madhë që puna ti është respektu nga dikush i cili edhe ai këtë jetën e ka edhe në këtë Kosovës. Edhe unë edhe vlezët e me jemi krenarë që jemi fëmitë një prindisi që është Halit Muharremi, dhe duke i parë frytet dhe duke i parë Kosovën të lirë të sëtë, ne ja falim gjithë atët që femeria jonë ka kalu pa prezencën e ti. Ishte kjo gjalli ju i madhë, Dritoni, i cili ka trashëguar gjithashtu profesionin për juristi. Dritoni është më i madhi, është jurist, është doktor i shkencave të drejtësisë, është profesor i drejtës penale dhe gjyqtar i gjykatës apelit. Uroni i dyti është ekonomist para magjistraturës, është ekonomist i mirë, ndërka që i treti është magjistër i shkencave të kulturës fizike, meret me basketbol, është basketbolist i shkëlqyer, po në përgjithësi që të tretë jënë jashtë zakonisht do më thonë të dashur shoshni dhe të respektuar. Dhe jënë vërtet përmburje, sepse njëmëza dhe kohën që i përshkrujt i Dritoni dheri sa kom qenë jashtë une, brenga me madhe ka qenë, a thu mos marrën këto ndoj rrugë të mrapsht. E para, dhe dyta, a mos ndoshta i marrën fëmi për me udërzu une. Edhe ajo mu më ka përsil për gjatë 10 viteve. Fatmirësisht, dhe më thonë, përvesh maltretimeve, po asi, po nuk kanë shku në atë aktin final, sepse atër vërtet njëriu vjen një dilemë shumë të madhe. A me sakrifiku fëmijët? Familjen? Familjen, apo me... Pra ndaj, dhe të dhe vërtet, ju kom sil të lashe, ju kom sil të lashe në vazhdimësi... Po që janë shumë krenarë? Për gjithë shka që keni bërë. Po mbjen mirë për deklaratat, se nuk më ka tregu qëfar deklaratet ka dhonë. Po një moment ka fundi, tha ja falim, kjoj më ndoj se unë jëmë në gjukat apelit, edhe ta shkërkuj me ma falim në gjukata, tha ja falim. Kështu që aty pak... I falur je. Aty ka lënë deformimi profesional. Profesional. Deformimi profesional. Gjithmonë gjuha profesionale është ajo që vjen. Ja falim, falemderit që ma falim. Pa, ju jeni edhe gjysh gjithashtu? Po, i kam 4 mbesa të shkëlqyra dhe një nip të vogël. Kënaqesh me ta në kohën e lirë? Shumë, po nuk në lënë vetë. Si u lënë vetë? Vajzë e Dritoni ta e madhja, thoto gjysh kur po dalim vetë. Pak ta, thotë. Pak ta, se ta shë janë rritë dhe dojnë. Edhe ata Turonit nuk kanë marak me dalë me prindet e vetë, do gjysh kur dalëm bashkë. Gjithësi knatësit. Mbile, une i nga smoj shpesh, thëmë, nëse ju kini hinë gjuna të shka me mu, atër kanë mja u pagu këta. Ta kanë mja u nëzirë hakun. Se tash jeni prindë dhe du të kanë nëzirë në hakun. Zëtë Njalit, pjesë të emisionit e kemi edhe këto arkë, të cilën
në të cilën ka diçka brenda, e të lutem që ta hapësh. Çfarë kemi aty? Këtu një fotografi e dritën Muharremit. Çfarë do të thotë fotografi për ju? Dhe kur është bënë, nëse ju kujtohet? Nëse nuk gaboj, kjo mund t'jetë e bënë në Izola, në Sloveni, kur kanë ardhë me më vizitu, kjo në bregdetin Sloven. Po drejtonit fakt të shi, ka ra një barë shumë e randë. Se ka qenë maj madhi. Po i ka qenë maj madhi, po edhe në kohën e daljes time në vitin 90, a i ka pas ketë 15 vjetë. Në të të natë mosha e shdash me marë përgjësin, edhe ka ditë me menazhu situatën mas mirti. Bile, në gjatë asaj kohë, kjo me dajën e vete ka pas hapë edhe një butikë, për me mbjetu. Sepse në barën e krye familjarit. Në kemi qenë shumë fanatik në të kohë, se do më thëmë, tu e di se si më lidhen ato para, dhe dhe të në kemi marë, si antarë qeveris, para ashtë sa për me e mbaj shpirtin gjallë vetë. Jo më tepër. Edhe, drejtoni ka butikun, ka punua ti, më thënë, në atë butik, po gjatë kohës a i ka vazhdu edhe studimet. Ka vazhdu studimet, pak unë e jëmë fajtor që a i sot nuk e mjek pash jurist. Pse, s'keni pas dëshirë që është bërë jurist? Jo, unë këm pas dëshirë, po a i ka pretendu të bëhet mjek. A unë këm pas dëshirë që a i të vazhdo në bile, e kur nuk mujti me registru në mjekësi, u dëshpru shumë, ta shetin shka, është mirë, registrojë drejtsin, pas e vitin arshëm, shikonë. Nuk i ka dalë keqë. Nuk i dojë keqë, jo, ma mirë. Shumë mirë. Ma mirë, sepse mjeku për gjithë këndë është, po për vete nuk është. Për vete nuk është, kështu që i drejtonit kujtoj që i ka dalë mirë, po edhe ta është shumë i dashur, shumë i respektu, edhe në profesion edhe në jetën e përditëshme. Zotë Alet, minutat na kaluan shumë shpejt. Falenderojmë për gjithçka që keni bërë për këtë vend. Faleminderit edhe njëherë që ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit juve për ftesën që më dhatë rastin unë mi paraqit të kaluarën time. Unë falenderoj të gjithë bashkëpunëtorët e mi në Kosovë, të gjithë bashkëpunëtorët e mi në diasporë, por jo vetëm shqiptarë, sepse Kosova në ato 10 vite ka kriju shumë miqë. Edhe falenderoj unë të gjithë ata të cilët neve në kanë mbështet në rukëtimin tonë për me mbështetin e Kosovës. Falenderit shumë. Falenderit edhe njëherë. Miqë të dashur, ishte knatësi të kemi misafir të tilë në Lemza, deri në takimin tonë të ardhëshëm, mirë mbetëshi.